Presidenca dhe qeveria shprehin qëndrime të ndryshme për ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Përderisa presidenti Hashim Thaçi thot se nuk ka vullnet që do marrë pjesë në një proces negociator që udhëhiqet nga Lajçak, në qeveri thonë se emri i të dërguarit të BE-s ka pak peshë në krahasim me procesin. Deklaratat e presidentit Thaçi për Lajçakun kanë nxitur reagimin e raportueses për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, e cila tha se një lider i përgjithshëm duhet të flasë me negociatorët ndërkombëtar dhe se kjo nuk është zgjedhje personale. Presidenti Hashim Thaçi ka kundërshtuar emrimin e Slovakut Miroslav Lajçak si ndërmjetësues të dialogut Kosovë-Serbi, që nga paralajmërimet e Brukselit zyrtar se ai do të caktohet në këtë post, duke vlerësuar se Lajçak është kundër shtetit e Kosovës dhe se ka votuar kundër antarësimit e Kosovës në UNESCO. Thaçi edhe tani përsëriti se nuk pranon Lajçakun si ndërmjetësues të dialogut me Beogradin. Nuk e ka vullnetin që të participojë në procesin negociatave që udhëhiqet nga Lajçak. Pikrisht kjo deklarate presidenti Thaçi ngjalli sot reagimin e raportueses për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon. Në një postim në Twitter, ajo shkroi: Një lider i përgjithshëm duhet të flasë me negociatorët ndërkombëtar. S'është zgjidhje personale. Miroslav Lajçak ka dëshmuar se është duke punuar në negociata të orientuara ka rezultati. Çfarë është më e rëndësishme për Hashim Thaçin? Derisa për presidentin Thaçi, zoti Lajçak nuk është i përshtatshëm për rolin e tij në dialog me Serbinë. Për qeverinë e Kosovës, kjo ka pak pish, krahasuar me rëndësinë që duhet të ketë rezultati përfundimtar i dialogut. Gjua e institucionit të presidencës, karshi partnerit tonë strategjik, nuk është korrekte, për arsye se ne nuk i zgjedhim personat të cilët janë të thirrur të zgjedhin institucionet e Bashkimit Evropian, edhe ne besojmë që ata reflektojnë vullnetin e gjitha vendeve të BE-s dhe jo vendeve detyrimisht për nga ata vinë, dhe ata reflektojnë vullnetin e BE-s si tërsi në përputhje me standardet dhe vlerat evropiane. Ne jemi për dialog, po për dialog të përgatitur mirë, dialog me parime, dialog me vija të kuqe, dialog i cili përjashton mundësin që teritori i Republikës e Kosovës tjetë objekt i diskutimi në këto negociata. Zëvendës Ministri Kryeziu thot se me kushtetut është përcaktuar se qeveria udhëheq me dialogun. Procesin e dialogut e udhëheq Kryeministri, i cili ka obligim tani me kushtetues që ta themeloj dhe udhëheq këtë proces dhe ka dhënë propozimin e ti të një ekipi prej 10 personave, ekipi cili udhëheqet nga Kryeministri Kurti, ku antar janë edhe presidenti, edhe kryeparlamentarja, por edhe gjithë përfaqësues të partive parlamentare në kuvendin e Kosovës, pozitë dhe opozitë, si dhe ekspertiza e botës akademike dhe e shoqërisë civile. Pra, për ne është me rëndësi kualiteti i marrëveshjes dhe jo shpejtësia e arritjes së saj. Ligjëruesi i së drejtës së Bashkimit Evropian Emru Shujkani vlerëson se Miroslav Lajçak paraqet qëndrimet të Bashkimit Evropian dhe jo ato personale. Në flasim më për Miroslav Lajçak si një shteta slovak, si një qëtar slovak, po flasim për Miroslav Lajçak si një ndërmjetësuesi, një krye negociator i deleguar nga Bashkimi Evropian, e të cilit i qëndron mbrapa edhe shtetet si Gjermania, Franca, e të gjitha tjera, edhe që e ka njohur Kosovën. Prandaj do të jemi shumë kujdesshëm, nuk mund të themi jo, do thot pas një analizë mirëfillt, sepse thonja jo me automatizëm në kupton që kjo mund dëmton edhe raportet e mundshme mes Bashkimit Evropian, ato që ekzistojnë, por kuptohet edhe se si mund zhvillohen në të ardhmen mes Kosovës dhe BE-s. Me gjithë këtë, Ujkani thotë se janë të arsyeshme edhe shqetësimet që kanë liderët kosovarë ndaj diplomatit slovak Lajçak, për shkak se ai vjen nga një vend që nuk e njeh Kosovën. Pse zëdi lider në vendin tonë ka të drejtë të shqetësohet pak lidur me ato se pse është nga një vend si këtë Slovakia edhe jo nga një vend si Gjermania apo Austria apo tjera që ka njohur Kosovën. Me gjithë ato nuk është në dorën tonë për të përcaktu se cëllë lider evropian do të udhëheqë me dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Hashim Thaçi ka deklaruar se vetëm me rolin udhëheqës të SBA-ve mund të përmbyllet procesi i dialogut Kosovë-Serbi, duke mos anashkaluar këtu edhe vullnetin e Bashkimit Evropian.
Ndonëse kanë mbetur vetëm edhe 2 ditë para verdiktit të gjykatës kushtetuese për dekretin e mandatarit të qeverisë dhe sot kanë vazhduar parashikimet e liderve për vendimin e mundshëm të kushtetueses. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj është prehur i bindur se gjykata kushtetuese do të japë mundësi edhe partive të tjera për krimin e qeverisë. Ai tha se nëse gjykata vendos që vetëm partia e parë të ketë të drejtën e krimit të qeverisë, atëherë do të krijohej mundësia që të shkohet çdo herë në zgjedhje pas zgjedhjesh. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, duke bërë me dije se do të pranojnë çfarëdo vendimi që merr gjykata kushtetuese, u shprej bindur se gjykata kushtetuese do t'i japë mundësi edhe partive të tjera për krijimin e qeverisë. Unë besoj që do t'i japë mundësi pra edhe partive tjera për krijimin e qeverisë, gjykata kushtetuese, edhe për faktin, sepse do t'ishim në një situatë të quaj ashtu në zonën pengë, përjetësisht nëse gjykata vendos që vetëm i pari bën qeveri, atëherë çdo herë pas zgjedhjeve do të rrezikojmë me shku prapë në zgjedhje. Është një praktikë që shumë vende, pra shumë demokraci perëndimore e kanë shmang. Nuk e kanë zonë vetën peng, që vetëm i pari të kryon qeveri, po pas zgjedhjeve ju kanë lënë forca politike me kriju e një shumicë. Haradinaj tha se nuk është mirë që Kosova të humbas shumë kohë. Nuk kem zgjidhje tjetër, pas me respektu vendimin e gjykatës. E kam thënë që në të kaluarën ka pas vendime që s'na kanë pëlqy, po i respektojmë. Është me rëndësi që Kosova mos me humë shumë kohë, sidomos për shkak të një gjendje të rëndë në ekonominë e vendit, por pashtu edhe aspekte tjera tjetër, pra na obligojnë me lëviz për para. Nëse gjykata pra e vlerëson që e drejta me kriju qeveri i takon edhe partijës dytë, duke pas parashysh faktin se partija parë e ka ndërtu, ka kriju qeveri njerë, pas ta e ka pas musin zhët njerë, atër e Kosovas duhet me humko, me njerë duhet me fillu me pun pra. Këto deklarata, kreu i AK-s Haradina i bëri në Pej, ku vizitoj edhe spitalin rajonal. Nga këtu vlerësoj se kjo kohë pandemije tregoj peshën e këti sektori. Mendoj që është tepër me rëndësi me fillu zbatimi i ligjit të pagave, ai ligj mund të amandohet në të ardhmen, po duhet fillon zbatohet që tani, dhe një kushtisht kujdesi ndaj politikave kadrovike, pra dhënia e specializimeve me kohë, e numrit të duhur të specializantëve, për shkak se ky sektor duhet përtrihet gjithnjë. Drejtori i spitalit të Pejës, Skënder Dreshaj, kërkoi mbështetje për shëndetësinë. Tha se gjatë kësaj kohe u pa se sa jetike është investimi në shëndetësi. Kërkum nga kryetari që përkroja për shëndetësinë edhe në aspektin institucional, po dhe politik, tjetë e vazhdueshme, sidomos në sektorin e kuadrëve të reja, mjekve specialist, për faktin se resurset njërzore u dëshmu dhe tani në këtë kohë që paraqesin resursin dhe kapitalin kryesor në luftimin e qëfardë situate. Kreu i AK-s Haradinaj gjatë vizitës në Pej ishte edhe në Institutin Rajonal të Shëndetit Publik, si dhe u takua me strukturat partijake në këtë komun. Po ashtu vizitoj edhe vendin ku është para partë të ndërtohet objekti olimpik i klubit të gjudos i PON. Lëvizja vetëvendosje mori lejen e policisë për tubimin e nesërm që parashihet të jetë provë për protest. Policia e Kosovës bëri të ditur se do të ndërmarë të gjitha veprimet për menaxhim të situatës në këtë kohë të pandemisë COVID-19 për të garantuar rendin dhe qetësinë publike, shëndetin publik, si dhe për të respektuar vendimet, masat dhe kufizimet e parapara. Në njoftim të policisë së Kosovës thuhet se e njohin të drejtën e qytetarëve për tubime publike. Fjalën e lirë në tubime publike, protesta e manifestime publike në pajtim me kushtetutën dhe ligjet në fuqi. Tubimi i nesërm i lëvizjes vetëvendosje në qendër të kryeqytetit do të nisë nga ora 17:00 dhe do të zgjasë deri në orën 19:00, ndërsa përgatitjet teknike do të nisin në orën 16:00. Parashihet të marrin pjesë deri në 5000 persona. Vazhdojmë edicionin me situatën e pandemisë në vendin tonë. Në klinikën infektive të qendrës klinike universitare, po mjekohen 8 pacient me COVID-19. 2 prej tyre janë me oksigenoterapi, si dhe një në gjendje kritike në mjekim intenziv. Mbrëmë u konfirmuan edhe 9 raste të reja me COVID-19, 8 prej tyre vetëm në Vushtri.
Në drejtorinë e shëndetësisë në këtë komunë thonë se gjendja e të infektuarve është stabile. Një pacient i infektuar me koronavirus është në gjendje kritike shëndetësore në mjekim intensiv në klinikën infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik mbrëm kumtoi për 9 raste të reja me koronavirus, nga ta 8 vetëm në Vushtre. Në mesin e të infektuarve në Vushtre ka edhe punonjës shëndetësor. 3 prej 8 rasteve pozitive janë personel shëndetësor, 2 prej tyre janë punëtor të kujdesit parsor shëndetësor të komunës e Vushtres, kurse njëri prej tyre është profesionist shëndetësor i sektorit privat. Gjendja e rasteve aktive në koronavirus në komunën tonë momentalisht është stabile, 30 prej tyre aktiv janë në vetë izolim në shtëpi, kurse një prej tyre është i shtrirë në klinikën infektive. Me gjithë rastet e reja me virusin korona në Vushtre, nuk mungon televizia e qytetarve në qytet, pjesa më e madhe pa masa mbrojtëse. Deri tash i kemi respektuar ashtu si duhet, ndoshta tash jo, sepse ja pak kemi shiruar, po mendojmë që ende të respektojmë, sepse duhet të respektojmë. Deka dhe pleshisur në nërë kërkush, kur vjen deka, vjen me të orështë, shmuj me mojtë të rguj, vjesi tukë si shmuj, shme gjësit. Me shështë në rrinë normal si për para, po mirë rrinë vesh me njerës njëfshëm, shemull, ju me pa njëfshëm. Ta që këna pak liri, pak asim më rrujt, duhet distancë, më këtë kujdeshëm, sa ma kujdeshëm, ma mirë, se mundet me të rogë, shumë qështë, që është në rëftanin. Po normal, kujtë duhet me bëjt kujdeshë, që tonë gjepë e ka po ty, po moj me në gjitë. Në pushtetin komunal të Vushtris, thonë se i ka ndërmarë të gjitha masat për parandalimin e përhapjes COVID-19. Kemi marrë të gjitha mosat që janë rekomanduar nga Instituti Kombëtar dhe Ministria e Shëndetësisë në mënyrë që të parandalohet përhapja koronavirusit. Bro, kemi bërë të gjithë përpjekjet me gjithë mekanizmat, përfshirë dhe policinë e Kosovës, përfshirë kryqin e Kosovës, përfshirë kujdesin parsor shëndetësor dhe shërbimin spitalor që kemi në kuadër të komunës për të parandaluar koronavirusin. Si pas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, deri më tani ishin 1.027 të infektuar me COVID-19, 794 të shëruar dhe 30 raste të vdekjeve. Një grupi studentëve të Universitetit të Prishtinës protestuan para qeverisë së Kosovës duke kërkuar drejtësi për vdekjen tragjike të Agon Musliut, i cili një muaj më parë humbi jetën pasi u hodh nga konvikti ku po qëndronte i karantinuar. Kolegët e Agon Musliut vendosën para qeverisë fotografinë e tij si dhe pankarta me mbishkrimet drejtësive pro dhe heshtja vret më shumë, duke kërkuar nga institucionet ta ndriçojnë vdekjen e 26 vjeçarit nga Gjilani. Përfaqësuesi studenteve Rinor Kçiku tha se kërkojnë nga institucionet të jenë më të përgjegjshme. Ne jemi mbledhë sot këto që kemi marrë një iniciativë me kolegë për kolegën tonë Agon Musliu, i cili ndroi jetën tragjikisht para pak javësh. Ne jemi të pak kënaqur me neglizhencën e institucioneve që kanë bërë dhe me masat e rrepta që i kanë marrë ndaj studentit, për shkak duke i ditur edhe shkaqet shëndetësore, duke ju ndaluar që të vetë izolohet në shtëpi dhe duke ju ndaluar të mos e shoh familjarët e tij, edhe pse ata kanë insistuar për me pa. Ne kërkojmë për institucione përgjegjëse që ta çojnë deri në fund dhe ta zbardhin rastin. 26 vjeçari Agon Musliu humbi jetën një muaj më parë pasi u hodh nga kati 5 i konviktit numër 7 të qendra e studenteve ku po qëndronte në karantinë pas kthimit nga Gjermania. Komisioni Parlamentar për Buxhet dhe Transfere diskutoi për buxhetin e trustit pensional dhe për kërkesën buxhetore për RTK-n, për muajin qershor dhe për qëndrueshmërinë afatgjate të këtij mediumi publik. U tha se është vërejtur performanse keqe të hyrave ndër vite në RTK, për çka u theksua nevoja e ristrukturimit të shpejtë të mediumit publik. Pas mbledhjes së Komisionit Parlamentar të Buxhetit dhe Transfereve, kryetari i këtij komisioni Hekuran Murati tha se kanë vërejtur keq performancë në radio televizionin e Kosovës sa i përket të hyrave në për vite.
ka qenë vendimi i qeverisë, po ashtu edhe i kuvendit, kur është miratu bugjeti, që të ketë një shkurtim prej 20%, e që nuk e prek pjesën e pagave, tash për pjesën tjetër të hyrave, shpenzimeve operative, po besoj që i takon menaxhmentit, që të menaxhoj më mirë edhe shpenzimet, po edhe të rrethyrat, meqense kemi pas një ramje të vazhdueshme të hyrave në për vite, pra ka keq performancë për sa i përket të hyrave. Po, njëtën kohë shtru probleme dhe kompletimi i bordit, se pa kompletimin e bordit është vështirë të ndërhyet në disa shpenzime. Murati tha se në këtë mbledhje u diskutua edhe për funksionimin e trustit pensional të Kosovës. Sa i përket trustit, në fillim ishtë ata e kanë dërzu raportin e tyre, në fillim vitit, mirë po kemi kërku me i bo disa kursime dhe raporti i ri ose kërkesa e re bugjetore, e tyre ka të dikun rreth 600.000 euro shkurtesa, po ashtu kemi zotimin e tyre që deri në fund vitit do të vazhdojnë ta ulin kryesisht taksën menaxhuese, pra të fokusohen në fonde investive që kanë taksë menaxhuese më të lirë, duke mos e rreziku as diversifikimin, po as performancën e fondit. Edhe mbledhja e Komisionit Parlamentar të Bugjetit dhe Transfereve u mbajt pa praninë e medjave. Fermerët e komunës së Klinës kanë pësuar humbje të mëdha për shkak të pandemisë së koronavirusit. Prodhimet sezonale kanë mbetur pa ushitur, kurse nuk ka treg as për prodhimet e tjera. Vështirësit për fermerë në këtë kohë pandemie vinë edhe për shkakon se nuk ka një organizim të funksionimit në kohë krizash dhe një gjë e tillë nuk është menduar, diskutuar dhe planifikuar ndonjëherë në ndonjë nga kompanitë kosovare. Reagimi jo i duhur në momentin e futjes në krizën nga pandemie ka bërë që problemet të jenë edhe më të mëdha. Janë shkatruar shumë sera me perime në mungesë të tregut për shitje. Driton Havolli nga rrethniku i Klinës ka disa sera me tranguj domate speca, që dikur furnizonte pjesën më të madhe të Klinës së Malisheves, por edhe komunat të tjera me fidan. Domet janë kanë shumë ndalta për mundësitë tona që kemi për të kuq domin. Dikon fidanë kanë gjysë hektari, dikon afërsisht afër 20 hektarë në shku dëm që është dashtë me gjusë i ka kalua fati i mbjeles. Nërsa të prodhimi, ne jemë prodhus jashtë sezonal, për të më prodhimi të në dalin të rangëve diku në rrëth 20 marsit, ka ndalë si vjetë. Edhe qëmimet shumë tullë të akosta e shumë e lartë, mbrojtis produktus, mbrojtis bimes, në ka të duru që diku në rrëth 50 ari me hjek me gjuë, krejt me hjek dorë prej tyne. 40 dishka ari për momentin ose 50 ari kem të plasu në tregë. Po, qëta shmim është dishka ma e arsyshëm, po qëtu gjadatari, dikon 5-6-atari duft me hjelë, me gjumë. Edhe Bardhëlin Marmelaku ka disa sera, por me gjithë angazhimin e madhë, shqitja nuk ka. Mungon tregu, kurse pandemia COVID-19 ua ka pamunësuar punën në sera dhe përgaditjen me kohët e tokës për mbjellje për shkak të mbrojtjes nga ky virus. Fatkishështë tranguj nuk kena pasë, kushe të nësa shumë, kena pasë dy tunela, dhe më honë njënimi fije, edhe bashkë në fazën finalit prodhimit, faza parë dhe dytë mujë me thonë që nuk këna mujtë me shqit asë një kilogram. Sa ki i të mjëdhën, sa sera krejtë? Vlerën, pa e me tregu drejten, nështë nuk këna logarit që kushët sa shumë, po salat janë ka një 4.000 cupën, një 8 ari, prej aty në 8 ari në këna shqit një pje salat, po një 4.000 fidanët salatës dhe më hëndë gashme për trek janë gjujtë. Edhe një 6 ori spanas, spanas këna mujtë gati, nështë i këtë prodhimi, nështë i në shqit 100 kila. Ta është i jina të i përmisu gabimet që ka bo dam frima. Për u konë që ato? Që ka bo dam frima? Ka bo bëllë, e ka shky lastikin, ka stravecin që shtu fidaune ka prishpi, fidaune ka prisht specit. O ka një mundi kërë? Pa ju vëllaj vetë. Vete këna në një qëfar të një mundë. Edhe në kohë pandemie, Komune Klinës po ndimon fermeret me mjetë e bujgjësore. Realisht në bashkë me kryetarin edhe me stafin e drejtarve, jemi duke analizuar situatër, jemi duke analizuar dhe buzjetin, shpresojmë që do të ketë edhe rishqim buzjetit, edhe po pretendojmë edhe me gjithë se komlonë edhe propozimin, se një 50% investimi kapitalit ka lënë ndim për fermer edhe për ekonomin, sidomos në gastronomi, që spako dikun prafeshësisht, dikun ofër 1 milion, që të gjindim aty në prapë, po prapë mbetët, a do të ketë rishqim buzjetit apo jo.
Komune e Klinës për këtë vit ka planifikuar edhe projekte tjera për fermerët që do t'i krijojnë kushtet favorshme për kultivimin e kulturave buqësore. Janë mbjellë 2.5 hektar fidan të lajthis dhe janë hapër shumë puse për nevojit e buqëve në përfshatra ku ka munges ujë. U shkarkua myftiu i Maqedonisë së Veriut Sulejman Recepi. Vendimi u morë në mbledhjen e jashtëzakonshme të riasetit të bashkësisë fetare islame që u mbajt në Gostivar. Ushtruas detyre i kryetarit të bashkësisë fetare islame u caktua myftiu i Gostivarit Shaqer Fetahu. Kreu i bashkësisë fetare islame në Maqedoninë e Veriut Sulejman Recepi është shkarkuar nga pozita e tij. Ky vendim u soll me vendim të 2/3 të votave në mbledhjen e jashtëzakonshme të riasetit të bashkësisë fetare islame. Në vend të Recepit me bashkësinë fetare islame do të udhëheq kryetari i myftynisë së Gostivarit Shaqir Fetahu deri në plotësimin e kushteve për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në BFI. Bazuar në proces verbalin e mbledhjes së jashtëzakonshme të shumicës së antarëve të riasetit të bashkësisë fetare islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut, të mbajtur me datën 27/05/2020, me fillim në ora 10, ne të poshtë nënshkruarit në bazë të nenit 36 dhe 58 të kushtetutës së bashkësisë islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, botuar 2008, që përbëjnë më shumë se 2/3 e antarëve të riasetit të bashkësisë fetare islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut, vendosëm një zëri shkarkimin e zotëri Sulejman Efendi Recepit nga posti i reisul ulema kryetar i bashkësisë fetare islame. Deri në përgatitjen e kushteve për zgjedhjeve të reja, për kryetar të ri të bashkësisë fetare islame, ushtrues detyre caktohet Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetaj, mufti i Gostivarit. Ky vendim hynë në fuqi nga momenti i marjes së ti. Në këtë mbledhje kanë marrë pjesë 17 antarë të riasetit të bashkësisë fetare islame, që kanë dhënë edhe vullat dhe nënshkrimet e tyre, por nuk u dha asnjë arsye për shkarkimin e Recepit. Televizioni 21 kontaktoi edhe me zëdhënësin e BFI-s, por nga atje tha se tani për tani nuk do të ketë ndonjë reagim nga selia e bashkësisë fetare islame. Ditë më parë u fol se nga llogaria e BFI-s janë tërhequr mjete financiare prej 1 milion eurosh. Por për këtë nga BFI thanë se mjetët janë shfryzuar për pagesën e rrogave për profesorët dhe të punësuarit në BFI, si dhe për mirëmbajtjen e institucioneve në fjalë. Skender Buzaku, që kohë më parë shpalli vetën kryetar të bashkësisë fetare islame, thotë se shkarkimi i sotëm është një skenar i Sulejman Recepit. Sot lëvizja më e logjikshme do të ishte llogaridhënia e çdo antare të riasetit dhe dorëheqja si pasojë e kolapsit që ka kapluar këtë institucion. Personat që e shkatëruan asesin nuk mund të arrimë këmbin BFI-n. Në aspektin juridik, ende ekziston një proces gjyqësor dhe nëse nuk ka ndonjë epilog, nuk mund të bëhen lëvizjet e këtilla, edhe pse shihet se janë të dirigjuara nga Sulejman Recepi. Ndërsa myftiu i fshatit Poroj, Maksut Abazi, që ditë më parë doli edhe kundër Sulejman Recepit, thotë: Kam qenë i vetëdijshëm dhe jam i vetëdijshëm se kjo piramid, kjo strukturë e ndërtuar në BFI gjatë pluralizmit, le të kuptohet se asnjë gur nuk ka qenë në vendin e vet. Dhe ka qenë e pritur që kjo piramid të rënohet që nga guri në maje dhe deri në themel. E pastaj të bëhet rindërtimi i piramidës e çdo gur të vihet në vendin e vet. Çeta çesa. Aje ka mbajt frontin që tërkush kërkush nuk e inë ataj. Mendoj se është shumë mirë që ka shkarku, se nuk është etike, do me thonë, martesa 50 vjeqare në dërmet, do me thonë me 24 vjeqare, edhe do kese më shumë kohët lirë tash. Por asë që më të lakë e kanë hekë më lasullën, ato e kanë bërë shumë majerë, e ne vajnë një shfarë përmisimi, i shala, ne do një hosh tjetër dhe hekën që ka konë bashkë me më lasullën, se më lasullën e vetëmi nuk është. Me siguri për qatë martesën e reje më ze kanë hekë, saj ka bo martesën një ditë. E ndoshta mos e kanë hekë për çetçat, mendimi jem, është.
Për Rejs Ulema Sulejman Recepi, disa her ka pasur tentime për ta shkarkuar, ka pasur zënka dhe procese gjyqësore. Deklarata që do të mbajt mentën nga Recepi është ajo kur luti Zotin që të bekoj ish kryeministrin Nikola Gruevski. Djet dit që kur Muzeu Kombëtar i Kosovës është rihapur për vizitor pas mbjudjes si pasoje pandemis, nuk ka pasur as një vizitor. Zyrtarë të Muzeu të Kosovës tregojnë se janë duke punuar 8 orë në dit dhe se vizitorët do të kenë mundësi të shojnë ekspozitën bazë të këti institucioni. Në fazën e dytë të masave lehtësuese për lëvizje të qytetarëve të Republikës së Kosovës, u hapën edhe muzejt në vendin tonë. Mirë po Muzeu Kombëtar i Kosovës që nga atëherë nuk ka pasur as një vizitor. Ciceronja në Muzeun e Kosovës Kimete Klokoqi tregoi se i gjithë objekti është dezinfektuar përderisa vizitorët duhet të respektojnë masat mbrojtëse ndaj COVID-19 të rekomanduara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Me masat lehtësuese muzeu hap me 18 maj, ku ne filluam të punojmë dhe të gjithë ata persona që duan të vizitojnë muzeun duhet të jenë të pajisur me maska dhe dorza dhe mbrenda në muzej lejohen vetëm 2 persona dhe distanca 2 metra që të ruajmë shëndetin e njeri tjetrit. Për ndryshe, prej datës 18 maj e deri me sot nuk kemi pasur vizitor. Pavarësisht se deri më tani nuk ka pasur vizitor, zonja Klokoqi shpreson që ata të fillojnë të vizitojnë këtë institucion, në të cilin aktualisht është hapur ekspozita bazë, e cila është organizuar në 2 pjesë, në atë të arkeologjisë dhe atë të historisë. Vizitorët në ekspozitën arkeologjike, e cila është e vendosur në mënyrë kronologjike, kanë mundësi të shohin eksponate prej periudhës neolitit e deri te periudha romake. Këtu ka të prezentu me eksponate të cilat janë vegla të punës, është të prezentu me hynesha në fron, kemë stoli të ndryshme të femrav, mandej moneda dhe shumë artefakte që vizitorët kanë dëshirë të shohin. Ciceronja Kimete Klokoqi na prezentoi edhe me pjesën historike të kësaj ekspozite, e cila po ashtu është mjaft mbreslënëse. Në ekspozitën historike fillojmë prej periudës osmane, ku i shohim disa armë të ftofta që janë përdorë gjatë asaj periude, mandej vazhdoj me lidhjen e Prizrenit dhe fillojna me luftën e fundit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ku i kemë prezentum disa flamoj të zonave operative, ku kanë qëndru ushtarë të UQK-s, dhe në Muzeun Kombëtar gjendet edhe maturi i komandantit legjendar, Adem Jasharit, mandej kem edhe uniformat të dëshmorve, si dhe është dhuna ku paraqitet një pjesë edhe dhuna apo gjenociti sërb, ku kem edhe veshje apo gjurmë të dhunimeve, kem edhe armë të ftofta, kemi edhe reliktet e presidentit të ndjerë Ibrahim Rugovës dhe shumë eksponatet e tjera deri te deklarata e shpalljes së pavarësisë Kosovës. Për ndryshe, nga janari këti viti, deri më 11 mars, kur Muzeu Kombëtar i Kosovës u mbyll për shkak të pandemisë së koronavirusit, këtë institucion e vizituan 3150 vizitor. Të përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione, klikoni në portalin ton rtv21.tv. Mirëmbëjtje.